tillon, çifteliyim ve gitar, kënga shpirti ti këndon, me rockere me rapsodë jo. S'ka me shqipën ton, oh jo. S'ka me shqipën ton, s'ka nevoj për huazim, mire di se është ma shtrim. Pun atë ti që të shohim pak këstrit, me rockere me rapsodë jo. S'ka me shqipën ton, oh jo. S'ka me shqipën ton. Çiftelie, haydi silmali, oni çiftelie. Oy dana sale, oy dana selfie, oh haydi silmali, oni çiftelie. Muzika e Kosovës, ma e bukra mesin e luleve, hedon talin, ma të mirin me spumave, edo t'jalin, ma të mirin me spumave. Qite kokën në dritare dhe kujtoj buzët e mia, më shiko tjetër djal, se t'vret ferën tia. Më shiko tjetër djal, se t'vret ferën tia. Çifteliyim ve gitar, kënga shpirti ti këndon, me rockere me rapsodë jo. S'ka me shqipën ton, oh jo. S'ka me shqipën ton. Mirëmbrëma, ju përshëndesin nga show Fol Shqip. Mirëmbrëma të gjithëve, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur, faleminderit shumë nga zemra që ma keni zbukuruar. Realisht ky ambient është shumë i bukur, por sot prania juaj e ka dyfishuar bukurinë e këtij ambienti nga zemra. Ju falenderoj që ma keni bërë këtë mbrëmje kaq të bukur me praninë tuaj. E dua patjetër i duar turkiti vetëm për juve, për prezencën tuaj këtu. Është një kënaqësi jashtëzakonisht të madhe për mua bashkë edhe kolegun tim, për stafin ton, të fillojmë një sezon numër 9, 9 vite, në zemër të Zvicrës, shtëpia e diasporës e gjithë shqiptarëve, një emision që është i dashur nga të gjitha familjet shqiptare, që mund ta shikosh me nonën, me vajzen, me bashkëshorten, me fëmijët, me hallën, me tezën e me dajën e me gjithë me rallë, si të daja. Emisioni jon është, mos them tash se mos bëhem egoist me thonë më i shikuari, por një ndër më të shikuarit, duke mos bërë skandale. Është shumë e rëndësishme ta themi. Sepse ka mënyra për të bërë skandale, për të sjellë shikueshmërinë, për të sjellë vëmendjen,
Full Ship Show vetëm duke promovuar suksese, duke promovuar juve, kemi shikueshmëri me miliona shikime që do i merrni vesh pastaj. Dua të them edhe diçka. Kjo mbrëmje sonte është dedikuar si çdo vit për partnerët tanë. Ne kemi partner shumë, sonte kemi disa prej tyre në mesin tonë që do i prezantojmë pak më vonë, dhe kjo darkë është organizuar çdo vit për partnerët e Full Ship Show që na shoqërojnë gjatë gjithë vitit për të realizuar këtë emision të dashur për diasporën shqiptare. Dhe kështu që duke e organizuar këtë mbrëmje për partnerët tanë, ne si staf kemi menduar që mos ta festojmë vetëm me partnerët, kemi menduar ta festojmë me gjithë njerëzit e zemrës që na jeton zemra, me njerëzit që kanë qenë pjesë e Full Ship Show, me shok, me dashamirë, me miq, dhe pse jo, mund të shkëmbeni njohje me njëri tjetrin, vizitkarta me njëri tjetrin për bashkëpunime, në lidhje dashurie, ndoshta mundet më ndodhë se dikush mund të jetë beqar, kështu që edhe herë Zoti ju rujt, mirë se keni ardhur. Wunderschönen guten Abend und herzlich willkommen zu der ersten Sendung von der 9. Staffel von der Full Ship Show. Es freut uns, dass ihr alle so zahlreich erschienen sind und den Tag heute gemeinsam mit uns feiern. Es ist uns eine grosse Freude, dass wir die Sendung schon so lange machen dürfen und ich erkenne viele bekannte Gesichter im Publikum, ehemalige Gäste von der Sendung, Partner und Freunde. Das Fest ist für uns immer auch eine gute Gelegenheit, um einmal so richtig Danke sagen. Darum an dieser Stelle bitte noch einen herzlichen Applaus für alle, die jetzt da sitzen, aber auch für unsere lieben Zuschauer daheim. Gastfreundschaft wird bei uns Albanern ja bekanntlich groß geschrieben, darum möchte ich gerne namentlich noch ein paar Schweizer Gäste begrüßen, die jetzt heute bei uns sitzen. Das wären nämlich der Andreas Erb, Anna Laufenberg, Alfred Heer, Edmund Meyer, Thomas Schneeberger, Simon Laufenberg, Jean Müssi und Daniel Weffler. E kam një mesazh të shkurt në gjuhën shqipe, të nderuar zoni dhe zotëri, të dashur miq, bashkëdhetar, përfaqësues të institucioneve, botës së biznesit, kulturës dhe artit. Ju mirëpresim me shumë kënaqësi në këtë mbrëmje të veçantë. Sonte në këtë atmosferë festiv, ne hapim sezonin e ri të Full Ship Show, një udhtim që prej 8 vitesh na bashkon çdo javë në ekran dhe që sot ka fituar zemrat e miliona shqiptarëve në Zvicër, Kosovë, Shqipëri dhe në të gjithë diasporën. Dua t'i falenderoj nga zemra të gjithë sponsorët, partnerët dhe mbi të gjitha shikuesit tanë, sepse çdo suksesi ynë mban edhe emrin tuaj. Faleminderit që besuat dhe që jeni pjesë e këtij rrugtimi. Full Ship Show. Faleminderit shumë. Full Ship Show nuk është thjesht një program televiziv. Është një urë komunikimi mes vendlindjes dhe diasporës. Është një platformë ku shqiptarët tregojnë historitë e tyre të suksesit, sfidat, arritjet dhe ëndrat. Është një pasqyrë e vlerave tona, e punës, e kulturës, e integrimit në Zvicër dhe me gjerë. Vetëm vitin e kaluar emisioni ynë arriti mbi 82 milion shikime online, për të cilave mbi 8.4 milion vetëm në Zvicër. Këto nuk janë thjesht numra, janë tregues të fuqisë së diasporës sonë, të besimit tuaj dhe të ndikimit që ky emision ka ndërtuar me përkushtim. Sezoni i ri që hapim sonte premton surpriza, projekte të mëdha, mysafirë të rëndësishëm dhe bashkëpunime të reja që do ta çojnë këtë platformë edhe më lart. Qëllimi ynë mbetet i njëjtë, të tregojmë botës se shqiptarët kudo që janë, mbeten shembull suksesi, kulture dhe bashkimi. Të dashur miq, kjo mbrëmje është për ju. Është një fest që na bashkon, që na bën krenar për ata që jemi dhe që na frymëzon të ecim përpara me më shumë forcë e besim. Ju falenderoj edhe një herë që jeni këtu me ne, ju uroj një mbrëmje të paharruar dhe shpallë të hapur sezonin e ri të Full Ship Show. Le ta shijojmë së bashku këtë natën e bukur. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit Marash. Shumë faleminderit edhe juve për të ardhur rrugitjet. Të gjithë që jeni këtu, natyrisht jam i sigurt që keni të gjithë biznese dhe të gjithë do jeni pjesë e Full Ship Show sipas dëshirës tuaj. Mirë, por duke e parë energjinë tuaj që i pas keni stërvitur duart për duart trokitje, unë kam nevojë tash më shumë se asnjëherë tjetër për duart trokitjet tuaja për partnerët tanë që na shoqërojnë gjatë vitit, por edhe për partnerët tanë që na kanë ndihmuar për të realizuar këtë mbrëmje sonde të veçantë realisht. Imagjino, jam duke menduar sezonin 9, fillojmë, jam të thonë tash ç'a do bëjmë sezonin e 10.
Dhe më thonë, 9 ja si shkelqen, 10 kush e di çfarë do bëjmë valla, nuk e di, po gjithsesi dua duartërkitjet tuaja për ata që na ndihmojnë për të realizuar. Po përmend disa partnerë që realisht sot do kenë mirënjohje në Full Ship Show, mirë por fshati turistik i bukur në Artan, në Gjilan, Kompleks Anesi është partner i Full Ship Show për këtë sezon. Valon Ramushi, pronari i këtij ndërtimi gjigant realisht, ndoshta në bimër mund ta shikojmë pastaj nëse ka është dikush nga Kompleks Anesi këtu apo jo? A është dikush nga Kompleks Anesi? Mundet mos me pas arrit Valoni se më ka thonë me biletën diçka kam probleme. Megjithatë, Kompleks Anesi në Gjilan gjigant. Faleminderit shumë që jemi me Full Ship Show në Valon Ramushi, Kompleks Anesi. Duartërkitjet lutem. Dua të falenderojmë pa diskutim buzëqeshja ime gjithmonë ka ardhur nga Doki, Dr. Fehim Malidi. Dentfix është shoqëruesi i Full Ship Show për këtë sezon, edhe Care and Hair, klinika më e re me avancimin më gjigant, me aparaturat më gjigante, më inovative që i sjell Care and Hair. Dentfix, Dr. Fehim Malidi, të falenderoj nga zemra, i duartërkitje i lutem për shoqërinë. Dua të falenderoj Prishtina Tiket, cila na mundson për të udhëtuar në 16-17 destinacionet e Evropës, por çdo ditë nga Cyriu, nga Bazeli, nga Gjeneva në Prishtinë dhe Anasilltas. Prishtina Tiket, i klipit ish, faleminderit shumë. Autoriteti mediave audiovizive në Shqipëri bashkëpunon ngushtë me Full Ship Show. Mëso shqip me Full Ship. Ama, faleminderit shumë, zonja Armela Krasniqi. RTV 21 si gjithmonë është partneri jonë tash 9 vite, të falenderojmë nga zemra zonja Aferdita Saracini Kelmendi për bashkëpunimin e mirë të ngushtë që e keni me Full Ship Show. Shumë falenderit nga zemra. Atëherë, dua edhe disa falenderime, dua ju kërkoj ndjes, ndoshta se është e mundimshme, edhe kam frikë se keni më hangër më shumë kur të lodheni duke duartërkit. Dua të falenderoj nga zemra për këtë mbrëmje madhështore. Këtë darkë jashtëzakonisht të mirë, derisa të mbyllet programi se themu natën e mirë e keni të gjitha të paguar nga zoti mentor Komani dhe Meilenstein këtu në Langenstall, e kështu që në këtë ambient, siç e shikoni, nuk është vetëm ky ambient. Këtu futesh s'di me dal. Ka lloj sallash, restorantesh, steakhouse, vetshërbim, all-timera, bowling, gjithçka që mundeni me arë çdo ditë javës e keni hapur dhe mund të argëtojeni në këtë vend të mrekullueshëm. Mentor, të falenderit nga zemra, herzlich willkommen und danke vielmals. Dua të falenderoj mikun tim nga Tropoja, zoti Anton Sokoli, ku e kam Loçkin? Ku e kam? Asi vak. Në qoftë se shikoni këtu, ja shikoni se çfarë ndodh nga miku im Anton Sokoli që është s'duhet më tregu se çfarë është. Nuk po tregojmë se çfarë është, por është shoqëruesi i njerëzve më të rëndësishëm që ekzistojnë. Faleminderit shumë zoti Anton, faleminderit shumë. E kam një mik shumë të mirë që duhet ta falenderoj me zemër, realisht të gjithë jeni njerëz të mirë, miq të mirë, ata që janë tamam miq të mi sonte janë në këtë vend. Gëzim Ibrahimi nga Gjilani, peksi reklamën nëse për ata që nuk e kanë dëgjuar, besoj që kanë dëgjuar gjithë. Gëzim Ibrahimi, peksi reklamën, i ka bërë të gjitha këto banera, i ka realizuar jo këtë vit, por çdo vit. Gëzim Ibrahimit falenderoj nga zemra që na gjin të gjithmonë dhe na suporton me punën tënde profesionale dhe të mirë. Peksi reklamën, faleminderit shumë. Përsëri një mik tjetër që duhet ta falenderoj nga zemra është Recep Berisha. Ku e kam Loçkin? Rexha. Rex. Si gjithmonë ke dëshirë më nejt në hije. Jona Bau është firma më e mirë e gipsit dhe maler, edhe na ka rregulluar bynën jo vetëm sot, por çdo vit. Jona, të falenderoj shumë Jona Bau. Recep Berisha, nga zemra të falenderoj.
përsëri mik tjetër i mirë. Realisht kur them diçka se ngjaj si patetik kur them mik i mirë, i bën sikur vetëm për interes. Jo, me këta njerëz që po i përmend, rri shumë edhe jashtë bashkëpunimeve. I kaloj shumë mirë ha dreka darka dhe e kaloj jashtëzakonisht mirë, i kam miq për zemër. Është Idris Morina, një mik i imi, i cili është një biznesmen shumë i suksesshëm në Gjermani, ka dhe restorantin e mrekullueshëm Villa Martino në Bad Säckingen, edhe na ka hotelin e mrekullueshëm në Bad Säckingen, në kufi me Zvicër. Idris Morina ku e kam loçkin? Është diku. Idris Morina, të falenderoj nga zemra. Villa Martino, falenderoj nga zemra vëlla për gjithë suportin tuaj. La Perli Vent, Hana Ramosa, të falenderoj nga zemra. Ku je moj Han si e lodh sot? Sigurisht jetu më shajt dikun për lodhjen, por të falenderoj nga zemra. La Perli si Vent, e cila organizon dasma, ditëlindje, festa familjare, gjitha, ja ku është Hana. Të falenderit Hana. Shumë falenderit nga zemra. Bau Profis me pronar Shkelzen Sadiku dhe Arbim Zeqiri. Bau Profis është, ja ku ke logon, ku është Shkelzeni? Shkelzeni Arbimi, i pash dikun, ju falenderoj nga zemra për, ja ku janë, ja. Shkelzen, Bau Profis, edhe Arbim, ju falenderoj nga zemra për suportin në bashkëpunimin e Folship Show. Respekt dhe kaloni mirë sonte. Dua të falenderoj Artek Group, Artan Marku. Artan Marku është vëllai im, faleminderit Artan për gjithë muhabetin e mirë dhe suportin që na ke bërë. Anton Nikola, miku im, për suportin, falenderoj nga zemra. Shumë faleminderit. Marash, ku e kam jetën? Jetanura, falenderit shumë nga zemra për gjë support që ja e firmës tonë, emisionit tonë. Si lezohet kjo la? AN Trust Consulting. Bravo, tash e tha kjo Suzita me thonë. Jeta, shumë falenderit për çdo mbështetje që jep emisionit tonë. Kastro Muzik, Kastriot Domgjoni, Kurs Loçki, shumë falenderit nga zemra Kastro Muzik për çdo mbështetje që jep emisionit tonë. Kastro i ka të gjitha fonijat, apo si quhen këto, sushnikat, a si i thojnë tu? Zushnikat. Ton teknik. I ka gjithë zushnikat këtu që na bën muzikën dhe për çdo event familjare e keni Kastriotin. Dua të falenderoj nga zemra absolutisht edhe Alba Kult me Ajet Servadikun. Alba Kult, falenderit shumë nga zemra që jesonte. Mos harroj edhe një përshëndetje si ju lodha, më kanë ardhur disa miq nga Gjilani me makina, Petrit Loçk Dërmaku, edhe Petrit Rashidi, Kushtrim Kryeziu, Sami Latifi, Alban Spahiu, Vedati, ju falenderoj që keni ardhur prej Gjilani me makina, vëllaçko. Zoti ju rujt, shumë respekt. Mos harroj edhe Linda Prendin, Ester Lala, Neriada Bicaku, Global Woman, falenderoj shumë që keni ardhur nga Tirana sonte në Folship Show. Tashi, unë kam dëshirë që të nxjerr pak të Zotin e shtëpisë për të na dhënë një mesazh falënderimi për të pranishmit këtu. I Zoti i shtëpisë ka dëshirë të japin falënderimin ose në gjuhën shqipe ose në gjermane sipas dëshirës tij. Mentor Komani, mirë se vjen në skenën e Folship Show-t për të na Ja ku ke mentor? Mirë se keni ardhur, mosafir, dëshirën e kum të ndini si në shtëpi juaj. Si mos pari, Altin Markun e falenderoj se na ka zgjedhur neve. Du mi përshëndet dhe një dy mosafir, Alfred Herr, SVP, edhe Përparim Avdyli, FTP. Opa! Alfred Herr, herzlich willkommen. Me bo herzlich willkommen. me bo me qit në gazet, këtë votat kanë mi hup. Mirë se keni ardhur, edhe një notë, ju dëshiroj një notë mirë, si në shtëpi juaj mundje. Anton Nikollën du me përshëndet. Shumë falenderit Zoti Mentor Komanit, falenderit shumë për darkën e mrekullueshme sonte. Do ta vazhdojmë këtë ndëje, pastaj do vazhdoj edhe pas emisionit. Do ta bëjmë si lloj party, kush ka dëshirë me na jetë me muzikë, me DJ, të kalojmë bukur. Atëherë
Fol Shqipshov fillon në sezonin në numër 9 dhe kemi bërë një përmbledhje të 8 sezoneve të kaluara, e kemi bërë 8 minuta në 8 vite. Kam dëshirë që të shfaqet në monitorin ton 8 minuta në 8 vite të Fol Shqipshov, sa për të parë se si kemi qenë dhe si jemi bërë sot. A jena shqiptar! Erdha me të tregu o vlla se si knohet. Shumë thjesht. Nuk di me knohet. As di me knun? Jo, absolut. Pes flet as kush, vërtet. As di me knun? He? Bërë. Tregojën ty, ba. Bërë, hajt ta shohim. Po ç'ma ke lujt? Sa kum lujt hiç, po ti din hajt tash ta shohim. Sa herë tham një fjallë dhe I muhabet, se kur I ron, pëson edhe në të vetë. Po shalumi aj, që është në mërgjim, kur se m'ka shku me ndja, se jam ka nga Entschuldigung, Ja, sind Sie Schweizer? nein. Okay. Wieso fragst? Ich war mir nicht sicher. Du siehst aus wie ein Schweizer. Nein. Ich bin Albaner. Vom Kosovo. Ah, schön. Ich bin Schweizer. Ich heiße Thomas. Freut mich. Baschkim. Aschkim. Ja. Sorry, kann ich Deutsch gut. Ah, kein Problem. Ich kann ein wenig Albanisch sprechen. Ah, verstehst du Albanisch? Ja, wir haben so viele Albaner in der Schweiz. Ich habe es gelernt. Ja, ich weiß. Jetzt ist wo in Mut. All die Schweizer sprechen besser von mir Albanisch. Aschkim, Ja. was arbeitest du? Ich arbeite in Fabrik Leershit. Lesch? Leershit Delme, se punojmë lesh në Delme, se bëjmë tepi e shresmi. Ja, Was ist ein Del? Del ist... Wie heißt Dele in Deutsch? Bäh! Ah, ein Schaf. Schaf. Ja, genau. Okay. Ja, und in Wochenende, ich schaffe Talava, ich mache ein Talava. Talava? Ja, Was ist ein Talava? Talava ist... E kur I mbusha më nona ime, jana 20 vjet. E shumë I ri më nona ime, ai kom dal gurbet. Magst du rein? Das ist dann dein Stuhl, wenn das in Ordnung ist? Ja, das ist super. Danke Ja, schön. passt das für dich? Danke Ja, schön. schön. Du kannst auch die Jacken abnehmen? Ja, gern. Cool, Merci. danke, ja. Wie ja, das ist immer. selbstver- Gentleman, gell? Das ist selbstverständlich. Das Danke. machen wir doch immer so. Dann Das tue ich stimmt. das schon zusammenlegen. Schön. He? Ich tue das Danke, so Schatz. ab. Gut. Prit, Hedreq, prit, se jo, se këtu në kafe, unë do të me t'ullë ty. Ollë shto, hiqe jaknën, ta hongër drishi jaknën e kryet. Gut, Ja, super. E ti hongër drishi e shnat. Schön. Ja, gut. Also, ja. Ich bin auch mega dankbar, dass ich das Franzi habe und darum, oder? Ja. Da das immer gerne zeigen, wie gerne ich sie habe, oder? Weil ich finde, das ist wichtig, auch wenn man schon lange eine Beziehung führt. Po, dash ka me të puth, zgjërët një të puth. Ja, au, ich habe betank, falimderes, danke vielmals, meine Frau. Hajde puthën Të puth, zgjërët, se që është të bedujmë ta. Ne kemi një energji shumë më të lartë se sa Zvicra. Ja kemi kaluar me çmimin edhe Zvicrës edhe Europës. Jo vetëm me energji, por edhe me ujë. Sepse ujin ne kemi më shumë sa si shtet tjetër. E prandaj kemi rritur dhe çmimin që t'i tregojmë Zvicrës se nuk na kalon dot, as me çmim. Kështu që ne kemi punuar me mish edhe me shpirt, sidomos me mish kemi punuar shumë. Po pushoni ore, pushoni.
Shat. Aber hallo, Waschcreme, was machst du da? Schatz, ich liebe dich. Es ist fertig. Bitte nein. Wir sind nicht mehr zusammen, Waschcreme, ich hab's dir gesagt. Ich ga proberen ohne dir, aber es ist schwierig zu spüren. Gestern ich habe dir in ander. Wenn du hast Zeit mir, gehen wir Schatz und essen einen Kebab zusammen. Ich weiß nicht, du hast bestellt einen Kebab mit alles. Ich habe bestellt nur einen Kebab ohne Gurke mit viel Scharf. Ich liebe. Gestern ich habe in ander. Wenn du hast Zeit, gehen wir Schatz, Migros. Und ich habe gekauft, ich weiß nicht, Cervula. Und du hast gekauft Gilletta Mude Pilou. Ich habe dir in ander. Wenn du hast Zeit mir machst wie ein Kuh. Ich habe gemacht. Ich habe dir in ander. Ich habe gesagt, Schatz, machst mir eine Flie. Du hast Zeit mir, da hangert Trish in Bark, se bolliet raus. Ja. Alle trupi është tërshet për emocioni. Ist schwierig ohne dir. Ich vermisse dich. Das ist fertig. Ich vermisse Schlafen mit dir. Ich vermisse dein Kiss. Ich vermisse alles. Gestern ich habe diskutiert mit meiner Mutter. Meine Mutter hat gesagt, hey, ich brauche einen Nusser für dich. Ich habe gesagt, nein, ich bin jung. Bitte, Schatz, komm zurück. Ich schwöre auf die Mutter, ich liebe nur dich. Ich nicht schaue andere Filme. Ich nicht schaue, nur dich ich schaue. Schatz? Nein, komm zurück. Nein? Es tut mir so leid. Ja, mit dem Glück spielt man einfach nicht. A I ke boni herë Shatir? Shatir? Ha. Jo, vallaj jo. Kam. Fasha zut. Imagjino, një ungor ku flet në dialekt Kosovës. Po pra, po kjo nuk i shkon fare domethënë. Po pra, po është ideja që me u përgjigj sikur ti e din, a do? Po, vallaj. Vallaj, se di, amo Shatir ki boni herë apo jo? Shatir? Ha. Jo. Si ke bo asherë? Jo, si kam bo. Shatir, s'kam Kës ke bo? Kës ke bo Shatir në herë? Jo, kë Shatir. Kush bëhet Shatir? Shatir, mos është synet? A je bo kahrën në herë? Kujdesi qik. Unë jam edhe mashkull. Jam dhe mashkull. Ora ne jemi seriozo valla. Ne nuk flasim fjalë banale. A je bo kahrën në herë po të them atë? A, me hë. Ha, me hënte. E ka një hënte. Zvicrani vjen kështu. Më puthi vërtet kjo? Oj, Shatë! Bone shnit! Oj, Shatë! Oj, Shatë! Wie geht's dir? Alles gut? Se këta burrat e Zvicër gjenë ma burra se gratë tona. Alles klar? Ja! Po të me piti qka? Ja, mas! A vë shqip flosin ata. Kështu me untertitl. Ljopo! Iqi për veshve, iqi. Ka hamamin ki? Iqi. Big Brother Sabah, Big Brother Nakshon, biro shka kjo iqi për veshve, në une si e ke pot budon, qon, nesa të baba e të këtej. E baba e! Arlin më imito Sabri Fejzua unë. Shti siklet. Thujarini këngës më të bukur që di, thujaj asaj këngë që të vlan në gji. Ti me ben të vuaj, ti me ben që të pisonte, gotën do të thej, për hirte bukur i sate, ku ti pas kënë gjarë.
Po t'kërkoj falje, në gjuj du me të ra, se me qele me nxezi. Shtatë e Kosovës kanë marrë në gjyrë të kuqe. Terering, terering, kruqit e Dardanit janës me marnuse. Terering, terering, po ju prinë për para Shqipja kastriotit. Lullë bëshure të qelin me për flakët barotit. Mariam, do më thonë, e ndalumë është veç martesat e prifsat, a veç martesa, apo jo? Edhe aja tjetra që ka po e me gëtë. Do zotë i madhë, e kom një lutje për ty edhe shumë sinqert. Mushja menën papës që ta lejoj martesën e priftave katolikë. Jo veç se po më dhimë se në këta ose po du mu knarq këta, po me kuptu e këta se qka hekum na të martum të peka. Po ta thash në fillim. O, jo, na s'pegat pite. A jena shqiptar, a jena shqiptar! Vajta, kalova, gjithë Kalabrina, asku nuk gjeta, si arbërina. Vajta, kalova, gjithë Kalabrina, asku nuk gjeta, si Shqipërina. Elum, elum, elul, elul, mase, mase, e unë për ty, se unë për ty, e unë për ty, o dalëm pas, e dalëm pas, e dalëm pas, e dalëm pas, ishte vërtetë, se zëmbra ime, o zëmbra ime, o zëmbra ime, jeti vetë. Let's go! Elum, elum, hey, hey, elum, elum, hey, hey, elum, elum, mase, mase, e unë për ty, se unë për ty, e unë për ty, o dalëm pas, e dalëm pas, o dalëm pas, e dalëm pas, ishte vërtetë, se zëmbra ime, o zëmbra ime, o zëmbra ime, jeti vetë. Vajta, kalova, gjithë Kalabrina, asku nuk gjeta, si arbërina. Vajta, kalova, gjithë Kalabrina, asku nuk gjeta, si Shqipërina. Elum, elum, hey, elum, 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 mase, mase, se unë për ty, o unë për ty, o unë për ty, o dalëm pas, e dalëm pas, mo dalëm pas, e dalëm pas, ishte vërtetë, se zëmbra ime, o zëmbra ime, e zëmbra ime, jeti vetë. Let's go! Elum, elum, kom, elum, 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 mase, mase, se unë për ty, o unë për ty, o unë për ty, o dalëm pas, e dalëm
po shkongoj tu I vrapue apo vjen o vash me mbue se ma serjes du me nge Oj ma gje mori ma gje Marcello mori Marcello Tu m'as su hyri som kanske Moi Marcello enda embalsis För jag kom be på Chopanis Let's go Marcello mori Marcello Och tu m'as su hyri som kanske Moi Marcello embalsis För jag kom be på Chopanis Dafina Pytyçi. Duar trokitje për Dafina Dafina Pytyçi. Pytyçi. Shumë faleminderit Dafina Pytyçi për atmosferën e bukur. E ardhur nga Kosova, Dafina Pytyçi edhe herë duar trokitje për ta. Bashkë me stafin e saj. Shumë faleminderit. Tashi është rubrika me shit men. Kena qef mu livdu pak. E unë tash po du mu livdu pak me shikimet e Folship Show-t. Se është shumë e rëndësishme. Shikimet e emisionit janë shumë të rëndësishme për të tërguar, sepse doktor Fehimi thot sa vetat këshyjnë pastaj. Baloni thot sa vetat shikojnë. Ajo që neve na karakterizon është originaliteti. Nuk blejmë, nuk sponsorizojmë. Çdo klikim, çdo shikim që e kemi në rrjetet tona sociale, Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, është natyrale dhe organike. Dhe për këtë arsye sot jo vetëm për faktin që thash shembull doktorin apo Balonin, por për t'ju treguar suksesin e një emisioni me vështirësi realisht I krijuar në Zvicër, sepse ju dini në Zvicër është shumë e vështirë për të realizuar emisione televizive, pasi është jeta dinamike dhe ka vështirësi dhe veta, por ne kemi arritur t'ja dalim fal bashkëpunimeve me biznese shumë të mëdha dhe serioze që I kemi pasur ndër vite. Sot kam sjellur një ekspert të rrjeteve sociale, I cili quhet Diamant Bajra, I cili na e menaxhon në rrjetet tona sociale dhe sot Diamanti do flasi për statistikat e rrjeteve sociale dhe shikimet tona natyrale dhe efektet e bashkëpunimit të bizneseve me Folship Show. Diamant Bajra me duar trokitje mund vish në skenë. Faleminderit edhe një herë, mirëmbrëma të gjithëve. Shpresoj që jeni duke kaluar shumë mirë këto momente. Altinive që prezantoj, pra kemi me fol për një sukses të jashtëzakonshëm që e ka Folship Show në platformat sociale. Unë jam këtu me fol për statistika, po para se me I prezantua ato, një përshkrim kështu të shkurt për veten, ka një 12 vjet që jam pjesë e mediave, fillimisht kam punuar si gazetar të rinj, më vonë si redaktor, zavend kryeredaktor, edhe dikur pastaj kam lëviz në rolin e udhëhecit të rrjeteve sociale. Aktualisht punoj në Klan Kosova edhe kam udhëheq 2 sezonat e Big Brother VIP, pra Big Brother VIP Kosova 2-shi dhe 3-shi, e tash edhe në 4-shin. E di që shumë kush për ju edhe mëni me akuzu se që ka ndodhur me gjestin ata që e kanë këshyr, po kjo nuk varet prej meje. Gjithsesi po kthehemi te tema edhe te çështja e numrave që vetë I prezantuam dhe për çka do të flasim më detajisht. Prej vitit 2022 për ndryshon jam pjesë e bashkëpunimit në Folship Show edhe me Altin Markon, edhe YouTube-i si një prej platformave më serioze dhe më kredibile, kisha me thonë për shkak që aty është prezantu puna e plot, është hedh materiali I plot në këtë platformë, edhe kam rri me I mbledh 8.2 milion shikime në këtë platformë. Po flasim për periudhën 2022-2025, pra për 3 vite kjo është numri I atyre që kanë shikuar mbi 1300 videot që janë publikuar në platformën e YouTube-it, saktësisht në kanalin e Folship Show. Disa informacione mbi rolin e audiencës, pra mosha dominuese ka qenë 24, 25 dhe 44 vjeç, pra është po flitet për një audiencë të pjekur e cila e vlerëson kontributin edhe mënyrën se qysh udhëheqet ky emision.
Ndërkohë, mosha 45-65 është një tjetër segment po ashtu që e shikojnë në masë të madhe emisionin Folk Shqip Show. Ku shikohet tash lind pyetja prej vendeve që e ndjekun më tepër Folk Shqip Show. E kemi Zvicrën dhe Gjermaninë, dy prej vendeve që në masën më të madhe e ndjekun Folk Shqip Show për shkak që i lidh më tepër edhe me vendlindjen e tyre, për shkak edhe të musafirëve që janë her pas here që sigurisht kanë një bagazh shumë të lartë. Vende të tjera që shikohet Folk Shqip Show është Shqipëria, Kosova, por edhe shtete tjera si Austria, SBA-ja, Italia, Greqia, Franca, por edhe shumë vende tjera kudo që ka shqiptar shikohet Folk Shqip Show. Këtu i kam një statistik, një raport, ose ma mirë me thonë një screenshot që është nxjerrë prej platformës si YouTube-it, e kemi një video që është publiku gjatë këtij viti, është ajo e Anton Nikollës, është një prej videove më të shikuara në kanalin e YouTube-it për vitin 2025. Munimi po dhe statistikat janë 5.4 milion impression që i ka marrë, po flasim për përshtypjet që i ka pasur audienca që ka shiku këtë video. Ndërkohë, totali shikueshmërisë pra është në 238.000 pra në platformën e YouTube-it. Nuk e kryva, besoj që ka arsye me Eduard Trokit hala ma shumë kur i shohim këto statistika edhe prej platformës së Facebook-it. Videot që kemi ndana edhe që kemi vlerësuar që publiku vlerëson me i shiku ato, kanë marrë 4.4 milion veç në Facebook. Pra po flasim për disa inserte të shkputura nga intervista e plot ose reportazhi i plot që ka qenë me Anton Nikollën. Faleminderit. Edhe totali që kam rri i shikueshmërisë në këtë reportazh është siguru nga shtëpia ose më mirë me thonë nga rezidenca e Anton Nikollës ka shku në 6.7 milion shikime në të gjitha platforma sociale ku është publiku insertet nga ky reportazh. Po nuk është e vetme. Videot e tilla ka konsiderueshëm në kanalin e Folk Shqip Show. Një tillë ka qenë edhe ajo Flutra e Gecajt, që po ashtu është shiku bukur shumë. Në platformën e YouTube-it janë 2.9 milion impression që i ka marrë kjo video që është publiku. Pastaj kemi vëllezërit Bajra, i kanë qenë disa trinj, disa talent që kanë bërë namin me prezencën e tyre në emision. 4.5 milion impression ose 536.000 shikime, gati gjysmë milion shikime i ka videoja atyne në YouTube. Po flasim për vëllezërit Bajra, disa talent. Ndërkohë tash po i prezantojmë disa statistika në lidhje me prezencën e Folk Shqip Show në Facebook. Në periudhën 2022-2025, totali shikueshmërisë ka shku në 68 milion. Pra, 68 milion shikime janë në Folk Shqip Show në Facebook. E që është në rëndësi me të këto është edhe mosha atyne që e shikojnë edhe janë shikues aktiv të videove që dalin nga Folk Shqip Show është mosha 25 dhe 24 vjeç. Pastaj janë edhe mosha tjera pra si më radhë. Edhe një element tjetër që është shumë e rëndësishëm me cek është edhe koha e qëndrimit në video. Në 3 sekonda i kanë këshyrë 68 milion shikues, në 15 sekonda 36 milion shikues, edhe në 1 minutë i kanë shiku pra 19 milion shikues. Te Instagrami si një prej platforma po ashtu shumë aktive që është në kuadër të platformave të Folk Shqip Show për gjatë kësaj periudhe, pra në 3 vite ka arritur mi mbledh 11 milion shikime. Edhe këtu mosha e audiencës që i ndjek me fanatizëm për mbajtje të Folk Shqip Show është 18 deri në 35 vjeç, por nuk e lanë anash as mosha tjera, pra 35, 45 dhe 65. E përsa i përket TikTokut, këtu ndrën tash trendi shikimeve. Mas Facebookit ne kemi si platformë goxha të besueshme edhe ku kemi një audiencë goxha aktive, që totali shikueshmërisë prej vitit 2022 deri në vitin 2025 kam rri me shku në 23 milion shikime. Po flasim për platformën e TikTokut ku mosha e dominuese e audiencës është 25-24 vjeç. Edhe totali i përgjithshëm në raportin 3 vjeçar në prezencën e Folk Shqip Show në platforma sociale ka shku në 130 milion. Bravo!
Përndryshe, duhet me i veçuar dhe disa prej momenteve ma historike që kanë shënu pra në kuadër të emisionit Folship Show. Kemi edhe intervistën me presidentin e Zvicrës, Adrian Berest. Pra, ky është një moment kur theksohet besueshmëria dhe profesionalizmi i lartë i emisionit Folship Show. Pas tyre kemi edhe feedback, pra përgjigjet që kemi marrë nga ata që kanë qenë në kuadër të reportazheve që janë organizuar dhe realizuar nga Aldin Marku. Këtu e kemi një feedback që ka ardhur nga Shpitex me Dita, e keni edhe screenshot. Nuk e di a kemi bëna i shkeljet privatësisë që kemi ekspozu, po qëllimi ka qenë me kon transparencë edhe me kuptu edhe ju se çka thojnë realisht njerëzit që bashkëpunojnë në Folship Show. Për shpjegojnë në fjalë të shkurta, ajo që ka thonë në këtë rast pronari i Shpitexit është aty janë rrit shitjet, janë rrit kërkesat edhe kemi kontribuar që kompania aty me pas interes më të madh në Zvicër edhe kështu më u shtu puna fal mënyrës së çysh është prezantu kompania aty në kuadër të reportazhit të Folship Show. Ndryshe shembuj të tjerë kemi edhe nga Green Coast, që kemi marrë feedback nga ana e tyre për mënyrën se çysh është prezantu Green Coasti nga reportazhi, por edhe nga ProCredit Bank si një prej bankave më të mëdha në Kosovë. Këto janë edhe mesazhet që kemi marrë nga këto dy kompani. E një element që duna tash me cek mbas gjithë tyne prezantimeve që i bona, mbas gjithë tyne statistikave që i tregova, që është me rëndësi edhe për ju këtu që jeni në botën e biznesit e sidomos në sektorin e ndërtimit, sepse me punën e tij edhe me mënyrën se çysh i paraqet realisht sukseset edhe anë e mira të kompanisë, sektori i ndërtimit në përgjithësi, shembull real kanë qenë ato të Green Coast që i përmenda më herët, por edhe kompani tjera si Kompleks Anesi, Swiss Building, por edhe të tjera pra që kanë bashkëpunu për sa i përket sektorit ndërtimit, edhe janë përkthy me shitje enorme, pra në rrit kërkesat me shitje mas mënyrës se çysh është prezantu puna e tyre edhe shërbimet që ta ofrojnë në sektorin e ndërtimit. Kjo çështja, nëse dikush prej bizneseve ka interes me rrit suksesin e tij dhe ai me kon konsistent, pra me pas rritje konsistente, është mirë që bashkëpunimet me qenë në më afat gjate, pra me synu me lidh një marrëveshje vjeçare ku prezantohet çdo javë në emision pra puna juaj edhe shërbimet që ofrohen, por nëse dikush prej kësaj fushë, pra prej sektorit e ndërtimit dëshiron që me mri rezultate më të shpeshta, sigurisht rruga më e shkurtë dhe më e mirë është përmes reportazheve që kush tjetër më mirë se Altini din me i bë ato. Shumë falenderit Diamant Bajra për prezantimin e mirë, ju falenderoj nga zemra për punën që bëni, sepse realisht jam shumë i kënaqur me punën tënde që bëni si ekspert. Ta jap dorën e Eduard Rokitje mundësisht. Pastaj, ne kemi bërë banerën nga Peksi reklamën nga Gzim Ibrahimi, atje Born to be King, më vjen keqa, po Born to be King, kena me bo foto më vonë, mos u largoni, se është baneri i fotografive, pastaj tek sponsorët partnerët tanë, kush ka dëshirë edhe tek tjetra mund të bëjmë. Desha të them që nuk e di pse, çfarë ka ndodhur, unë karrierën time e kam nisur nga një njeri që e respektoj dhe dua shumë dhe realisht për mua është një aktor i madh i shqiptarisë, Zoti Agron Llakaj, dhe sonde nuk e shoh edhe pse konfirmimin e kam marrë për të qenë prezent, nuk e shoh në mesin tonë, megjithatë nuk e di arsyen, nuk kam marrë një mesazh mbrapa që nuk do jem, por desha të them dhe ta lidh me Agronin pasi pata bërë gati një video nga emisioni ku kemi bashkëpunuar me Agron Llakajn. Karriera ime ka nisur me 3 shtylla. Shtylla parë, mësim, shtylla e dytë, besim dhe shtylla e tretë, bashkëpunim. Mësimin e kam marrë nga i madhi Agron Llakaj,
besimin e kam marrë nga i madhi Arif Sulejmani dhe bashkëpunimin e kam marrë nga zonja Afrodita Saraqini Kelmendi. Kështu që me gjithë zemër dua të falenderoj Agron Llakajn, Arif Sulejmanin dhe Afrodita Saraqinin. Alla Berse ist auch in Vollschiff-Show, aber nicht heute. Wir haben den Namen Alain Berset vorhin, da von dem Tisch gehört, mit vielen Fragezeichen in den Gesichtern. Ich glaube, vom Herrn Alfred Heer unter anderem. Eine kleine Erklärung, wir haben ein Interview führen mit dem Alain Berset, als er Bundespräsident war und Gesundheitsminister damals noch zu Zeiten der Pandemie. Und es ist um ganz viele unterschiedliche Themen gegangen. Es war wirklich ein ausgiebiges Interview, das wir führen durften. Wir sind eingeladen worden ins Bundeshaus und er ist einer von vielen Politikerinnen und Politikern, die wir schon interviewen bei uns in der Sendung. Der Perparim Avdili unter anderem ebenfalls und noch ganz viele andere, die ich jetzt da aus Zeitgründen nicht namentlich nenne. Sonte lëshojenin lerë, kam një kërkesë miqësore dhe shoqërore për gjithëve. Lëshojenin lerë sonte, mos u mërzitni me hongër me pikeni, të rrim këtu, ta kalojmë sonte deri në orët e vona. Tani këto momente kemi këngëtare të mirë njohur, e cila është ardhur nga Gjermania, kam dëshirë ta kem në sken Miranda Ashani, një këngëtare e cila do na mrekulloj sonte me zërin e saj skena për Miranda Ashanin. Të nderuara zonja zotrin, knaqësi të jem mes jush në këtë tapet të kuq të Vollschiff Show. Kjo dritare që hap jo vetëm dyert, po hap edhe zemrën e shpirtit për diasporën tonë të mrekullueshme. Faleminderit shumë. Na ndodhi edhe kjo ndarja trokiti, sa do që deshta t'jeme fort, loti rëshiti, nuk them se kam prit, u përgadita por ndarja prap më ka godit veç ma shumë. E shka është jo që s'është së mundje, kushdo pjesë e trupit dhem, e shka është nëse jo së mundje, kur du me u shmend. Prandaj mos më lini vet, foni qka ju bje në mend, mund të flasin për shka do, veto për atë jo, a i është tim që e në dhem. Mos më lini vet, foni qka ju bje në mend, të vazhdoj, se munde me u shmend. Na ndodhi edhe kjo ndarja trokiti, sa do që deshta t'jeme fort, loti rëshiti, nuk them se kam prit, u përgatita por ndarja prap më ka godit veç ma shumë. E shka është jo që s'është së mundje, kushdo pjesë e trupit dhem, e shka është nëse jo së mundje, kur du me u shmend. Prandaj mos më lini vet, foni qka ju bje në mend, mund të flasin për shka do, vetëm për atë jo, a i është tim që e në dhem. Mos më lini vet, foni qka ju bje në mend, mos lini të vazhdoj, se munde me u shmend. Faleminderit shumë, faleminderit. Faleminderit Altin për këtë kënaqësi që ma dhe t'jem pjesë për herë të parë në Vollschiff Show. Shumë faleminderit Miranda, kam vetëm një pyetje.
se nuk ke qenë aktive dhe nuk ke bërë këngë gjithë këtë kohë? Jo, unë kam bërë këngë gjithë kohës, po jemi bërë kaq shumë këngëtar që njerëzit nuk po arrin me na përcjell siç na kanë përcjell kur kemi qenë pak, po të saktë. Për mua... E një miku im thot, tani jemi bashkë shumë, një këngëtar shumë i mirë, s'po ja përmend emrin, thot janë bashkë shumë e për lumë. Për mua është knaqësi që të kam sot. Edhe unë, gjithsesi edhe. Do kemi nderin që të ftojmë dhe në studio, edhe për intervistë dhe për formua. Patjetër, me shumë faleminderit Miranda Ashani, faleminderit shumë. Faleminderit. Shumë faleminderit, jo vetëm Mirandën, po secilin nga ju do kemi knaqësi gjatë sezonit për t'ju ftuar në Folk Ship Show, për të realizuar një intervistë për ju dhe suksesin tuaj që keni bërë në Zvicër dhe gjithandaj në diasporë. Me qenë se drejtori, profesori dhe aktori i madh Agron Llakaj mungon, dua të nisim për të ftuar në skenë për një fjali apo fjalim përshëndetës për neve dhe për juve, zotin Valon Gashi. Mos them tash ambasador, është realisht ambasador i Shqipërisë në detyrë në Bern apo përfaqësues i ambasadës së Shqipërisë në Bern. Zoti Valon Gashi mund të vish në skenë me duar drogitje për një përshëndetje. I nderuar Altin, i nderuar kolegu im, shefi i Konsullatës së Republikës së Kosovës në Zëri, Vigan Berisha, të nderuar të pranishëm, zonja dhe zotrinj. Në emër të Ambasadës së Republikës së Shqipërisë në Zvicër, kam kënaqësinë dhe nderin të përcjell përshëndetjet më të ngrohta me rastin e hapjes së sezonit të 9 të Folk Ship Show. Ky emision, që tashmë ka krijuar një traditë të qëndrueshme çdo shtator, është bërë një platformë e çmuar për të gjithë shqiptarët në Zvicër dhe më gjerë. Përmes tij, personalitetet shqiptare nga fusha të ndryshme sjellin histori frymëzuese duke dëshmuar vlerat, identitetin dhe kontributin e diasporës son këtu në Zvicër. Shqiptarët në Zvicër janë një komunitet i gjallë, i larmishëm dhe i suksesshëm. Por, për te suksesit individual, kemi nevojë për hapësirë ku fjala shqip të tingëllojë fuqishëm, ku identiteti të reflektohet me krenari, ku rrufimet tona të pasqyrohen me dinjitet. Dhe Folk Ship Show, i drejtuar nga Altini, është pikërisht një prej atyre pasqyrave ku secili prej nesh mund të shoh vetveten, por edhe të zbuloj talentet të reja. Pra, Folk Ship Show nuk është thjesht një program, është një hapësirë bashkimi dhe reflektimi ku fjala shqip merr jehon dhe kultura jon përfaqësohet me dinjitet. Nuk është e lehtë të mbash një projekt të tillë për 8 sezone radhazi, por kur pasioni për profesionin, për dashurinë, për gjuhën shqipe janë busulla e jetës, atëherë asgjë nuk është e pamundur. Të dashur miq, le të mbështesim të gjithë nisma të tilla, sepse ato na forcojnë si komunitet dhe na bashkojnë si kom kudo që të jemi. Le të tregojmë se diaspora shqiptare në Zvicër nuk është vetëm një realitet numerik, por është një forcë e kulturës, solidaritetit dhe përfaqësimit dinjitos. Me këtë urim të përzemërt, ju dëshiroj suksese dhe shumë vite të tjera të mbushura me plot histori frymëzuese. Faleminderit. Shumë faleminderit dashur. Faleminderit. Shumë faleminderit dashur Valon Gashi edhe për punën tënde të mirë që po bën në Zvicër. Dua të ftoj mikun tim dhe njeriu që po e përfaqëson më së miri dhe realisht në mënyrën më profesionale, më dashamirëse shtetin e Kosovës apo shqiptarët e Kosovës në Zvicër, zoti Vigan Berisha, konsul i shtetit Republikës Kosovës në Zvicër. Vigan Berisha me duar drogitje. Dashur miku im Altin, të dashur bashkëpunëtor, të dashur miq, të dashur përfaqësues të shtetit mik zvicran, është nder edhe kënaqësi e veçantë për mua që si konsull i Republikës së Kosovës të jem në mesin e jush në këtë ngjarje të veçantë që i kushtohet hapjes sezonit të ri të emisionit Folk Ship Show. Folk Ship Show është më shumë se një emision televiziv në mërgat, është një ftesë për të ruajtur
dhe kultivuar gjuhën tonë amtare, që është ura jonë më e fortë lidhse me traditën, historinë dhe rënjet tona. Në Mërgat, gjuha shqipe nuk është thjesht një mjet komunikimi, është trashëgimia jonë më e çmuar që duhet ta përcjellim brez pas brezi me krenarinë më të madhe. Dëshiroj të përgëzoj autorin e organizatorin Altinin për vizionin edhe për kushtimin e tij se gjithë ata që me punën, artin e kreativitetin e tyre e pasurojnë jetën kulturore të Mërgatës shqiptare në Zvicër. Mërgata jonë e çmuar përveç kontributit të jashtëzakonshëm që ka dhënë e vazhdon të jep për Republikën tonë prej dekadash, tashmë na sjell edhe emisione cilësore televizive, siç është rasti i emisionit Fol Shqip Show, i cili transmetohet në kanalet tona kombëtare edhe në platformat sociale. Si përfaqësues të Republikës Kosovës, do të vazhdojmë të mbështesim çdo iniciativë që ruan, forcon identitetin dhe promovon kulturën shqiptare kudo që ata jetojnë. Të dashur miq, ta shohim këtë emision si një thirrje që gjithmonë të flasim shqip, të punojmë bashkë e të ruajmë me krenari vlerat tona kombëtare. Ju falenderoj për mikpritjen, edhe ju dëshiroj një natë të mirë. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit i dashur konsul Vigan Berisha. Falenderoj nga zemra. Atëherë, ne shqiptarët duhet patjetër, ama patjetër kur e them unë do ta dëgjoni pak me vëmendje, jo vetëm ta dëgjoni dhe ta fshihni pastaj. Ideja është misioni im, detyra ime, zëri im është që ne shqiptarët të bashkëpunojmë me njëri tjetrin. Ta heqim atë fjalën mos bashkëpunë me shqiptarë, se shpesh herë kam dëgjuar. Ti jem realist. Dhe tash me emisionin tim kam dëshirë që shqiptarët të bashkojmë, të bashkëpunojmë me njëri tjetrin, të japin punë njëri tjetrit, të kalojnë mirë me njëri tjetrin dhe absolutisht të jemi të suksesshëm edhe kolektivisht. Se realisht, individualisht jemi shumë suksesshëm, po pse jo dhe kolektivisht jemi të suksesshëm. Sot në mesin tonë nuk është pak të kemi një shqiptar që kandidon për të marrë drejtimin e qytetit më të madh në Zvicër, Zyriut. Pra do më thonë nuk është pak. Është krenari vetëm pjesëmarrja për kandidim, por është më krenari në qoftë se edhe ne bashkëpunojmë, e votojmë për të fituar. Kjo është, do më thonë, krenari është vetëm pjesëmarrja në votim për të marrë drejtimin e Zyriut, por nëse ne bashkohemi, gjithë shqiptarët, e votojmë zotin Përparim Avdili për të fituar, atëherë është dy fish krenari. Zoti Përparim Avdili mund vish në skenë dhe kërkoje votën sipas dëshirës që ke. Përparim Avdili, kandidat për kryetar komune të Zyriut. Faleminderit Altin, faleminderit Marash, mirëmbrëma gjithëve kujtën opik mi të nëndë. Faleminderit edhe për këto fjalë të bukura. Të mos dash me zgjatë shumë, sepse mbrëmja është shumë e bukur, besoj me fjalët edhe të shkurta. Unë e maj men herë në fundit kur kam qenë të ti misafir në misionin e tuj, mandej jam zgjell. Kështu që edhe kësaj rrallë për marrë si sinjal pozitiv pra, me prezencën teme këtu në si misafir juji, që ky tjetë sinjal pozitiv, pra që edhe me 8 mars, pra kur janë zgjedhjet e qytetit Zyriut, ndodh ky moment shekullor, pra që zgjidhen edhe në kryetari i qytetit Zyriut. Faleminderit krejtëve për mbështetjen. Zotit Anton Nikola, sidomos. Edhe besoj që është një moment jo vetëm historik për mu personalisht, por edhe për komunitetin shqiptar që të arrim të kemi edhe përfaqësues tanë në institucionet përkatëse, kemi në qeverinë kantonale kemi shqiptar, kemi në Kuvendin Nacional kemi shqiptar, por mungon deri më tash edhe një kryetari një qytetit pra me domethënie të madhe besoj për mjaftu kapakun. Për Zyriun për mjaftu ndoshta edhe kapakun. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. M'vjen mirë që herën e parë ke fituar, urojmë që herën e dytë të fitosh dhe ti marrësh votat për të qenë kryetar. Realisht duhet patjetër me qenë kryetar. Kryetar duhet me pas Zyriu një shqiptar. Kështu që jemi
Jemi në një moment, me qenë se kemi bërë video në gati, nuk e di Diamant Bajra është tu apo jo, për ta bërë gati një video të Al Pazar, ku kemi bashkëpunuar me Agron Lakajn. Dua ta shikoj edhe me qenë se nuk është tu Agroni, s'ka lidhje, nuk kam mundur të arri në kohë, por ja, puna ime, ku ka filluar karriera ime në Al Pazar. Audio bite, Jonas.